Votimet e 2021-shit sollën një lloj gjallërimi. Opozita, sado e përçar, sado e drejtuar nga lider që nuk besonin më as vetë në atë që thoshin, arriti të gjeneronte një lëvizje. Kundër Edi Ramës u ngrit një energji që vinte më shumë nga urrëtia sesa nga besimi, dhe gjithsesi u krijua një iluzion gare. Në votimet e sotme, ky iluzion ka vdekur. Panorama është dramatike, jo për rezultatin, sepse ai mund të matet në numra, por për pasojën psikologjike që prodhon, vdekjen e shpresës. Dhe shpresa, thonë neuroshkencëtarët, është kimia më e rëndësishme e trurit për të parë dritë në fund të tunelit, por këto nuk janë zgjedhje, janë një gare deformuar ku përballë nuk kemi të vjetrën dhe të ren, por dinozaur politik që nuk pranojnë të largohen dhe një brez të ri të ndrojtur, të pavendosur, pa këllqe që ende nuk ka dalë në duel. Shqipërisë mungon Davidi, në legjendën e vjetër, ai ishte i vogël, i dobët në dukje, por me guxim dhe mendje për të sfiduar Goliathin. Tek ne Goliathi është i plotfuqishëm, ka shtetin, ka parat, ka patronazhin, ka propagandën, ka gjithçka. Madje ka edhe banditët e dikurshëm të Saliut që sot i shërbejnë Edit më me shumë zell. Nuk është vetëm çështje vitesh në pushtet. Edi Rama ka ndërtuar një strukturë të thellë, të pamëshirshme, ku politika është përzierë me krimin dhe pastrimin e parave në mënyrë të padallueshme. Ka në krah patronazhist, oligark dhe militant të lindur nga dhuna, si rastet në Vor apo Shkodër, që deri dje i shërbenin Berishës dhe sot janë nënshtruar Ramës. Ndërkohë kundërshtarët e tij, sado që i dëshirojnë humbjen, janë të pafuqishëm për ta realizuar. Berisha është simboli të shkuarës së errët, Meta është pa dhëmb dhe pa ndikim, Basha është pa bosht, dhe të rinj që duhet ishin ndryshe, janë ose të përlyer, ose të pashpresë. E vetmja gjë që na mbetet është të presim përfundimin e numërimit, të dëgjojmë të njëjtën këngë qyqesh, të njëjtat akuza, të njëjtat viktimizime, por ajo që nuk ndryshon është fakti i hidhur. Populli nuk ka mjet për të rrëzuar Goliathin, sepse nuk ka ende një David përballë, dhe Goliathi i sotëm është më i rrezikshëm se i djeshmi, është më i sofistikuar, më i kamufluar dhe më i djallëzuar. Për këtë arsye, këto votime nuk janë zgjedhje, janë një tjetër akt në dramën politike shqiptare, ku gara është pa sfidant dhe shpresa është pa adres.